Kur je mozu, a me bo muzik mo, a mos me bo muzik, kur të hysh në fe, hyrë tërsisht, që i bjen me i komplet. Unë s'kthejna në muzik, këto e keni premtim pi meje, edhe jemi vendos. Kjo jetë është kitë test, mu pendu sa ma shpejt edhe mu largu pi haramit. Kush ta kthej mendjen më kthy muzik? Kush ma kthej mendjen? Vajza jem. S'pas ka gjatë atë shumë kohë se kanë menu tonë. Qa menoj për këtë sen? Ta po bëja bojmë reaction videoklipit si ka bo, të re tash. Por, nështë ka pos arsyet e tija se ka hi prap muzik. Vajza e ka bo me hi në muzik. Tash, na nuk e dim hallet e tija, edhe unë nuk du me judge asë njeri. Okay, I'm just here to react to the video clip now. Edhe shohum është Fero i dikurshëm o ka dalë naj Fero të ri. Ta po shohum. Like the video, subscribe and share with your friends. Hajde ta shohum mirë çka ka bë Fero për ne. Tash u ktheva, kom do pun mi ky knena. Se ko po qikin që të t'muj, kurva po bëskena I që Qa tha të herët ka kap qikën për këtë muj, s'po tham atë fjalën e keqe, se është fjalë e keqe, po bo skena. A ban fjalë për Arbeniten? Qa ka null, men? Qa ka null? Pse se len Arbenita me pa vajzën e vet ja zisha jetën? Ta duhet ta, duhet me e lan atë leri ja zisha jetën me babën. Ai dën me e pa, le ma ta shofën, mas pse, ah, vipat, vipat. T'fala, motrës presidentës, sa parja prostitutës, sa ma e forta e ferës. Para prostitutës. Për kja ka flet, man? Guys, I need your help again. Në komente më lënë me ditë për qa ka fjalë, për qa ban fjalë, Fero, në tekstin e tij, se kjo i ka tekstat e mira, me ditë me i kuptu i ka të mira, po jam pak. E she tash, që i piksena skenës. Miliona presin verës, e knena e mora vesh që Miliona presin verës, ashe, neshta Leko e ka ba më kthy mër men. Neshta se si ka ecë dikon tjetër, e muzika i përën lek ma shumë, anive që tha verës mi miliona, pagujnë gati 20.000 euro për një show, man. 30 minuta, 20.000 euro, si ja jetet. I'll do that. Kish deke strada, mos të bëni mara, ki qon kit pi vorrit baba. A thu pse po më përcjell inteligenca? Nashta që i kompleksojnë shumë agentat. GTS, McLaren e Urusin. S'po di qka me zgjedh për me dal Fero lujti. Dorka e shtrejt m'doget që jem të blitok. Lene kiti popin një reperat kot. Se kisha di që me kitë estradën ishim shumë. Leni kret hip-hopim ju reperat kot. Tash. Këtë me fillu beef me diken. E me këtë me fillu beef nuk dim gja. Po ta po shohëm, nështë ta përmen naj emër tjetër, naj kong tjetër, edhe ishte fillon atjerë, ishte fillon disat. That's what we want, bro. We want the old disses back. Zia jetën. This noisy, so noisy can bring his old self back, man. Come on, we need to see that. Ma mirë mos bëni stila se unë s'pritoj mi ju lodh. A peshe që nuk ka ma swag. Oh. A peshe që nuk ka ma gang. Nuk ka ma gang. Që dhe me thonë kja, nështë sash gang gang ma Fero, po është like normal hip hop artist tash, nuk ka gang gang, you know what I'm saying? A peshe që nuk ka ma swag. A peshe që nuk ka ma gang. Po m'lusin me hi se publika shumë më mërzit. Po m'lusin peni. Bo nuk goti kej se bo vimi. Presidentin leta din kryeministri. Ja jetën. A mërë Fero, që se ki bo, mu kthy për vajzën, vajza ka me ti pojta videoklipa kur rriten një zisha jetën, mas fol barina. Okej, është, teksti, but bro, you need to set a good example, man. Like, you have a daughter now. Motra ju të arsyeja që mu qika miki. Ko menu që Oh, motra jo të arsyeja se qika iki. Oh, me fjalë, this is deeper than we know, guys. Ka lidhje, motra Arbenic. Dzije jetën, unë jam e Fero një tash. Duhet me pa qikën ja dzisha jetën. Come on, man. Që nuk e don padrejtësin ti. Po të shpia jote padrejtësin e kiti. Free speech zëni lirë jom feroniti. Zgjedhje trallës kandidat për qeverit prisht. Nana jem që dy vjet me lëtë s'u ngihi. Që dy vjet më shkelën drejtat si mos me pas qik hiq. Oh man, this is actually deep, man. Like, his mum been crying for 2 years because basically she hasn't seen her granddaughter. That's crazy, man. Milionat po m'presin. Publika s'po po presin. Me po feron, me po gengin. Estrada po dekin. Hejtera, halo hejtin. Gone gengin, qysh po fol me shtetin. Voto, numër një, që ke. Voto. A peshe që nuk ka ma swag. A peshe që nuk ka ma gang. A peshe që nuk ka ma swag. A peshe që nuk ka ma gang. Damn. Okej. Qa po nxjerrëm prej kësaj reaction tash? Kana pa se Fero ka thonë se nuk hin muzik mo. That was a lie. Se hini. Qa ka bo me hin muzik? Vajza vet, se ka pa tash sa ko nuk dim. Edhe kë nështë dën, kë ka hik në për shumë intervista, po zani i vet nështë nuk ka një gju. Edhe për mu një gju zani vet, i ka thonë vetit, shife, muzika është aja si më ka ba, muzika është aja si ta po më gjen prap nështa. Edhe ka hi prap muzik, ka baj këtë tekstin, ka thonë të në të vërtetat e tia, and I don't know, like, I feel for Fero. A vështirë me kanë on top atëherë, go down atëherë, me ik prap on top e. Për me tik familjen ashtu is deep, is deep. But the song, I enjoyed the song. I like the song. I'm not gonna lie. The text that was a bit too much sometimes, but it's Fero, man. You gotta expect it. The flow was nice. I'm excited, man. I want Fero to do good. I'm excited for Fero. So I'm gonna give that 8 out of 10 for now. And we'll see what he's cooking up next, guys. We'll see what he's cooking up next. But if you like the video, subscribe and share with your friends. And yeah, I'll see you next time. Peace.